Pare se të filloj me videon, do uftoj e të abonohesht në kanalin ton të thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mje këtë e mbaj në sekret, por vetëm duke konsumuar qumësht bajamesh do mëngjes, do të trajtonit këto probleme. Qumështi bajamesh është të bërdoj i popularizuar i qumështit vegetal, po thuaj se 1.5 miljar dolar janë shpenzuar në të gjithë botën vitin e kaluar me blerin e ti. Si do qoftë, mund të pyesni se sa i shëndet është në të vërtet. Pra një e proteinave dhe karbohidrateve në qumshtin e bajames, së pa mbëlsuar është mjalt dhe uj, dhe gjithashtu mund të konsumohet dhe të meret dhe ndyurat e shëndet shumë. Si do qoftë, mund të ndryshoj në varësis të sa bajame përmban një qumshti veçan. Me fjalë të tjera, disa produkte qumështi përmbajnë në më shumë bajame se sa të tjerët, i cilë është nga faktorë që ndikon në përfitimet e mundshme shëndimësore. Varetetet më të thjeshtat të pa përmbajnë në vetëm dy përbërës, ujë dhe bajame. Përmbajtja e vitaminave dhe mineraleve mund të ndryshojë ndjeshëm nëse shtoni më shumë përbërës. Disa prodhue se pasuroj në qumështin e bajames me kalcium për të bërat të edhe më të mirë se qumështi lopës. Mund të përmbaj dhe vitaminën D dhe vitaminën B12. Në disa rasta të gjithashtu vendosin pluri në proteinave të marrë nga bizelet e bardha, mbetet edhe për të diskutuar edhe disa të tjera të cilat mund të ndikojnë edhe në përbërin e qumshtit, citon e lëthlajnë. Sasi e sheqenave dhe aromave të cilat gjenden edhe në përdorimin e ti, janë vërtet të veçanta. Ndo njerë përdorin edhe forcues të mirë të vlerave kryesore. Qumshti bajames është një alternative mirë nga më të njohurat në bazën dimore, Me një shije të ëmbël dhe më të lehtë, ai jep një ndjesi personave që duan të bien nga pesha ose ata që vuajnë nga probleme të intolerancës ndaj laktozës. Por ja se sa i vlefshëm është të qumshti i bajames. Për çfarë ndodh në të vërtetë nëse trupi juaj fillon që të pësojë ndryshime me konsumin e këtij qumshti? Bazuar në fjalën e dietologëve, në këtë video do ju njohë me anë pozitive dhe negative të këtij produkti. Nëse konsumoni qumësht, të bajameve do t'ju marru rria ja më shpejt. Edhepse bajamet janë një përbërës dhe një produkt shumë i mirë i proteinave, kalorive, karboidrateve dhe ndyrës, gjatë përpunimit shumë për tyre humbashin. Qumështi bajames është afërsisht, 98% të uj dhe përmban shumë pak lëndë ushqyese. Unge se lëndë ushqyese mund të bëjë që të marru rria ja më shpejt. Për këta arsue, djetologët rekomandojnë shtimin e një burimi tjetër të proteinës pas konsumit të qumështit të bajameve a i nuk përmban laktoz. Qumë shti bajames nuk përmban laktoz dhe kjo mund tje një alternative mirë për ata që kanë intolerancë ndaj laktozës. Njerëzit me intolerancë ndaj laktozës shpesh, ka në probleme gastrointestinale si fryrje barku dhe diare. Kalimit të qumë shti bajames mund të ndihmojë gjithashtu. Mund të merë një më shumë vitamina. Qumë shti bajames është i pasur me vitamina të nevojshme si vitamina D dhe kalciumi. Nëse po planifikoni të bëni qumës të bajame në shtëpi, këshillohet të keni kujdes, sepse do ju duhet të gjeni mënyra të tjera për të marë mjaftueshëm nga vitaminat. Gjithashtu në kombinime bananen, qumës të bajame mund të ofrojë më shumë përfitime për organizmi. Qumës të bajameve bëhet nga bajame të bluara dhe uj, por mund të fshihen në të dhe përbërës të tjere dhe varsisht nga loj i përdorimi. Gjatë përpunimit bajame dhe ujnë përgjene dhe më pas kulohen shumicën e qumështit komercial të bajameve për bërësit trashen, konservohen dhe aromatizohen zakonisht, shtohen edhe përbërës me aromë, strukturë dhe me afatë ruajtës. Qumështi bajames është i përshtachën për veganës të si dhe për njerëzit allergjik ndaj ti, ose intolerancë ndaj laktozës. Qumështi bajames është i pasur me vitaminën E, një antioksidant që lufton një sërë problemesh. Gjetë përpunimit zakonisht pasurohet me kalqim dhe vitaminën D, me nuk është një burimi miri proteinave por cilat janë në përfitimet dhe vlerat të këti qumshti. Ajo është i pasur me vitaminën e. Vitamina e është një vitaminë rëndësishme për mbrojtjën e qelizave nga dëmtimi radikaleve të lira. Ajo ndihmonë në shëndetin e syve dhe të lëkurës dhe mund të luaj një rol në mbrojtjën nga sëmundjet, si ato të zemrës, përmban pak sheqerë. Nëse për përpichen e të kufizoni marri e sheqerit, qumështi bajames, pa ambelsues është një zgjidhja shumë e shkëllqyër për organizmin është të rëndësishme që gjithmon të keni pjesë të djetës suaj, sidomos në rastet kur vuani nga intoleranca. Ekspertët që lësojnë në qumshtin e bajames si një zidhe mjaftë e mirë për organizmin, për shkak edhe të vlerave të rëndësishme që i ka me shumic. Qumshti bajames është një dhoj i popularizuar i qumshtit vegetal, dhe gjithashtu mund t'i ofroj shumë vlera të larta organizmit dhe konsumit ti në përdiqëmëri mund t'i ofroj shumë benefit e trupit. Qumështi bajames, nëse konsumohet rregullisht, mund të ndryshojë edhe përmirësimin e organizmit. Por bajamet janë ndër më të mirë për organizmin. Ato janë të pasur me magnez, kalium, fibër dhe protein, të cilat janë në shumë të rëndësishme në mbarvajtjen e funksioneve të shumta të organeve të njeriu. Ekspertët thonë se këto fruta të thata duhet të konsumohen rregullisht për të ofruar një larmi të përfitimeve duke nisur që nga ulja e kolesterolit deri te rënja në peshë. Këto përfitime mund të merren duke konsumuar një sasi të vogël të bajameve çdo ditë. Përfitimet që do të merreni nga konsumi i tyre do të jenë vërtet të mëdha, siç është edhe një zemër më e fortë. Antioksidantët, flavonoidët dhe vitamina t'ek këto bajamet ulën rrezikun e shfaqjeve të sëmundjeve në zemër dhe e bëjnë atë më të fortë. Ekspertët thonë se ngrënia në e rregullt e bajameve ul rrezikun e atakut në zemër me të paktën 50%. Do të ndihmojë edhe ulje në uljen e problemeve të kolesterolit. Bajamet janë një burim i shkëlqyer i vitaminës E dhe kjo e fundit është një antioksidant i fuqishëm. Antioksidantët mbrojnë qelizat nga dëmtimet e shkaktuara prej radikaleve të lira, ulin kolesterolin në gjak, pastrojnë në të gjaku dhe pengojnë arteriosklerozën. Ofron një mbendje më të mprehtë. Antioksidantët dhe substancat e tjera që gjendën të bajamet janë të rëndësishme për shëndetin e trurit. Konsumi ditori i bajameve përmirëson aktivitetin dhe funksionin e trurit dhe e bën atë më të mprehtë. Kocka dhe dhëm më të fort. Bajamet përmbajnë fosfor dhe ky mineral i bën kocka dhe dhëmbët më të fort. Ekspertët këshillojnë që njerëzit që vuajnë nga osteoporoza duhet të konsumojnë bajame çdo mëngjes. Bajamet përmbajnë shumë fibër, e cila ju bën të ngopur për më gjatë duke penguar ngrënien e tepërt. Fibrët regullojnë në tretjen dhe pengujnë akumulimin e depozitave dhjamore. Ekspertët thonë se një riu që ha bajamet pak në dy erë në javë, ka 30% më shumë gjasa që të mos preket edhe nga shtimi i peshës. Këto aror janë të domësdo shumë edhe për ullja në niveleve të sheqeri në gjak dhe të rëndësishën për shëndetin e diabetikve bajame dhe në produktet e tyre rekomandohen kundër diabetit dhe shumë ekspertët të fushës e cilësojnë atës si një zgjidhje mjaftë mirë edhe në përmirësimin e shëndeti. Ato përmirësojnë tretjen. Thuet se, një e bajameve mund të bëjë më të lehtë tretjen e stomaku gjithë që mund të rrisë për të disa lëndëve ushqyese. Një e bajameve ndihmonë në qlirimin e lipazës, një enzime që ndihmonë trupin të, të uaj të tresin dyrna. Ndihmonë në humbje në peshës. Bajamat janë të ulta në karbohidrate, por të larta në proteina dhe fibra. Dhe lëndur shqyëse që rrisin djesin në ngopjes duke reduktuar gështu, marri në përgjishme të kalorive. Grënja bajameve mund të nëzise metabolizmin tua e cili lidhet me umbjen më të mirë të peshes. Bajamet gjithashtu mund të ndihmojnë në umbjen e indyrnave. Rrisin funksionin e truri. Bajamet janë të pasur me vitaminën e që është reguar se promovon vigilencen, ruan kujtesën më gjatë pra ndaj bajamet shpesh konsideruen si një ushqimit trurit. Për më te përmarja niveleve të shëndechme të vitaminës E, është e lidhur me një rezik të reduktuar të sëmundjeve në zemër dhe problemeve të alzajmerit. Tuk e siguruar dozën ditorit të këti antioksidanti mund të mbani trurin të ajmë të mprehtë, si dhe të ofroni përfitime të shumë të shëndetsore. Ato ulin linjë nivellin e kolesterolit. U sugjerojnë sugjeroj nëse ngrënja një grushti me bajamet gjdo dit mund të zvogëloj kolesterolin lë dëllosë të keqë, duke këruajtur kolesterolin HDL-së të mirë. Bajamet përmbajnë nivele të larta të yndyrnave. Përmbajtja e magnezit në bajame mund të ndihmojë në kontrollin e presionit të gjakut. Ato ndihmojnë në, në përmirësimin e niveleve të sheqerit në gjak. Bajamet përmbajnë gjithashtu sasi të larta të magnezit, një mineral që shumë njerëz, veçanërisht ato me diabetin e tipit 2, e kanë në mungesë. Vëmendje, informacione në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojë të mos të zëvëndësoj në këshilat nga mjeku i juaj, ose ofru e se i kujdesit të uaj shëndetsor. Dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prakin dhe reveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bonit like. Dhe da shpërndani dhe atër në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e